Shmimi mesetar i banesave është rritur me 16.9% në 6 muajt e parë të vitit. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, rritja më e madhe u pasqyruar për pronat në kryeqytet, të cilat zënë dhe peshën më të madhe të kërkesës në rang vendi. Në Tiranë, shmimi mesetar i banesave u rrit 23.5% krahasuar me 6 muaj më parë, si dhe 11% krahasuar me 6 mujorin e dytë të vitit 2023. Indeksi i Fisher, i cili përcakton lëvizjen e çmimeve të pronave, është rritur edhe për shkak të rritjes së përgjithshme të çmimeve. Megjithatë, kur shihet diferenca e pronave të patundshme në qytete të tjera jashtë Tiranës, ato nuk paraqesin një ndryshim në çmim të konsiderueshëm, duke bërë kështu që luatshmëria dyshifrore të përqendrohet vetëm për pronat në Tiranë. Të dhënat e bankës tregojnë për një rigjallërim të industrisë së pronave të patundshme, megjithatë theksohet se rritja e çmimit mesatar mund të jetë ndikuar nga pesha e lartë e transaksioneve për pronat në zonat më të shtrenjta, si ato qendrore në kryeqytet. Në fakt, pronat në zonën qendrore zinin 46% të vëllimit të shitjeve për periudhën e vrojtuar, dhe kjo peshë është më e lartë se ajo e periudhave të mëparshme. Gjithashtu, numri i përgjithshëm i pronave të shitura ishte 928, më ulët se gjysma e parë të vitit. Rritja e çmimeve përkon edhe me rritjen e kredisë për banesa. Në 7 muajt e parë të vitit, to të fundit arritën në shifrën rekord prej 31.6 miliard lekësh, të dhëna qytetarëve për të bler banesa. Shumë kjo 17% më e lartë se e njëjta periudhë e një viti më parë.